Le, tashmë nga Tirana do të lëvizim elitën tonë të drejtë për drejtë në Shkodër, kësaj here për të folur për fashat orare, për lëvizjet e qytetarëve mëngjesin e sotëm, megjithse në Shkodër ashtu si edhe në Tiranë dhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë, moti i keq nuk ka favorizuar aspak pra këtë lëvizje të qytetarëve, mbase e kanë pritur Me shumë knajtësi daljen ditën e sotme, pra të shtunën në mëngjes edhe në vazhdim, duke patur parasysh edhe faktin se kryeministri i ka liruar këto fasha orare, duke çuar deri në orën 17:30 mundësinë e lëvizjes, madje kësaj here duke shtuar edhe baballarët përveç nënave për të dalë me fëmijët e tyre deri në moshën 14 vjeçare, por moti nuk duket se favorizon. Të shohim se si është dita sot në Shkodër, ne lidhemi me gazetarin ton Simon Shkëli që na pret atje për këtë lidhje të drejtë për drejtë e për të mësuar nëse kanë dalë apo jo qytetarët shkodranë. Mirëmëngjes Simon, mëngjesin e sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pra si paraqitet koha në Shkodër dhe mundësia për lëvizje? Lëvizjet janë të pakta, për vetë paktën se që është pot me shi, shiu në Shkodër dihet kur fillon të bie nuk ditë ndalet. Kjo edhe i kanë, themi kështu, ka rralluar dhe i ka rralluar atë lëvizjet krahasuar me ditën e djeshme, ku ka pasur një mot, themi shtu, relativisht të mirë, ku ko pas kohë kishte edhe rezet djedi dhe kishte një vizje më të malë. Nërko që me njësin e sotëm, kemi një vizje shumë pokla, dhe duke përra, nërko ajo që është mirë, është nuk shkën njërët gjithë, krasuar me fundjavat e kaluara, ku ditën e premte që nga mëngjesi dhe rinorarët dhe drekës, ishin dyqanet, ishin dregjet, duhet të një për tjithë mundjahën, por duke që të ditër e sotme, sa dyqanet janë hapë, që përme të gazetë. Të lutëm afrojë pak mikrofonin më shumë, Simon, në mënyrë që të dëgjojmë, sepse në base frinerë nuk e di dhe kemi një loj shkëputjeje. A kanë qenë të shumë qytetarët shkodranë që kanë dalë për pazarë në mëngjesin e sotëm, apo tashmë situata është thyrë në normalitet dhe ata blenë dhe dalin vetëm për gjërat e nevojshme si pas rendit normal të ditës? Nuk ka një numër të madh, nuk shifën qytetarë dyndje të mëdha tek dyqanet ushqimore apo edhe tek tregjet, duke qenë se gjatë ditës së djeshme dhe gjatë ditës së sotme kanë pasur mundësi pra që ta shtrinë edhe më gjatë blerjet e tyre në orar, në fasha orari, dhe të kenë lëvizjet më të reduktuara. Shto këtu edhe motin me shi, i cili nuk i favorizon daljet, për arsye sepse edhe lëvizjet me automjete nuk është se janë shumë të mëlla gjatë këti mëngjesi, pra kemi lëvizjet e mi kështu të moderuar, por që ajo që vrehet është duket se Shkodra tashmë po i kthehet dhe dal nga dal po i kthehet normalitetit, edhe ndërgjegjësimi edhe i vetë qytetarëve është kujse i arritur, duke qenë se nuk ka më ato grumbullimet e mëparshme ku prishin njerëzit njëri me tjetrin, dyshet, treshu, se grumu njerëzit. Pra, ka filluar që të funksionoj kjo ruetja distancës, edhe kur ishe duke bashkëbiseduar, duke qëndruar në këmë të rrugë, ka një loj, ka një distancë, pra ruen distancën, pra që janë shenjat të mira. Dhe shpresojmë shumë që ditën e nesër me të paktën moti t'i favorizoj dhe t'i jap mundësi për shëtitje. Presim që nesër të mos ketë rreshtje shiu dhe kështu që qytetarët shkodranë veçanërisht të moshuarit mund të shfrytëzojnë fashën e tyre orare për të dalë. Të falenderoj Simon për këtë lidhje. Do të kemi mundësi edhe në orën në vazhdim të flasim sërish së bashku. Të uroj punë të mbarë. Faleminderit. Gjithë mirë.